Lutja e Shën Antonit të Padovës. Pra i sheti Shnanu të kishës së Laçit. Shën Antoni i Padovës, i njohur ndryshe për ne shqiptarët si Shnanoi i kishës së Laçit, është një ndër shenjtë më të mëdhej të kishës katolike dhe shenjti më i njohur në Shqipëri prej devocionit të madh në kishën e Laçit. Është një shenjt portugez i njohur për predikimin e tij plot zell, për kulturën dhe inteligjencën e tij të madhe që e shpallën doktor të kishës, i famshëm për mrekullit e tij të shumta. Vdiq në Padova të Italisë me 13 qershor, dita e festës së tij, e festës së Shën Antonit të Padovës së Shnanoit. Në nder të tij dhe të këtij përvjetori bëhen devocione të shumta, si ajo e 13 të martave të Shnanoit, që festohen për 13 të marta rresht, për para festës së tij, të pra 13 qershorit. Po ashtu ka lutit shumëta që i drejtohen Shnanoit, por lutja më e famshme dhe më e fuqishme e tij është ashtu quajtura 13-shja. Një lutje e përbërë nga 13 pjesë, në së cilën pjesë meditohet rreth një aspekti të veçantë të jetës së këtij shenjti. Kjo është lutja për ato që duan ta lusin, për çdo lloj njeti. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. O Zot, ti e bëre Shën Antonin apostull të Ungjillit. Na jep për ndërmjetësinë e tij një besim të fortë e të përulur dhe bëj që jeta jonë të jetë sipas besimit që shpallim. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot i gjithpushtetshëm, që e bërë Shën Antonin ndërtues të paqes e të dashurisë vëllazërore, shikoi viktimat e dhunës dhe të luftës dhe bëj që në këtë botë plot me ankthe e tension, të mund të jemi dëshmitar kundër dhunës, të promovojmë aspektin njerëzor e të paqes. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot, që i dhe Shën Antonin dhuratën e shërimit e të bërit mrekulli, na jep edhe ne shëndetin e shpirtit e të trupit. Jepo qetësi e ngushëllim atyre që besojnë në lutjet tona e na bëj të gatshëm për të shërbyer të smurët, të moshuarit, të trishtuarit. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot, që e bëre Shën Antonin një predikues të palodhur të Ungjillit në rrugët e njerëzve, mbroj në mëshirën tënde atërore udhëtarët, emigrantët, refugjatët. Largo nga ata çdo lloj rreziku e udhëhiqi hapat e tyre në rrugët e paqes. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash përgjithmonë e jetës. Amen. O Zoti gjithpushtetshëm, që i lejove Shën Antonit të ribashkojë përbiles edhe ca gjymtyrë që tashmë ishin shkëputur nga trupi, bashkoj gjithë krishterët në kishën tënde të vetme dhe të shenjt dhe bëj që të jetojnë misterin e bashkimit në mënyrë që të jemi një zemër e vetme dhe një shpirt i vetëm. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot Jezus, që e bëre Shën Antonin një mjeshtër të madh të jetës shpirtërore, bëj që të mund të rinovojmë jetën tonë sipas mësimeve të Ungjillit e të lumturive, dhe na bëj promovues të gatshëm të jetës shpirtërore për vëllezërit tan. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Jezus, që i dhe Shën Antonit hirin e rrallë që të shtrëngoj ty si foshnjë në krahët e tij, bekoj fëmijët tan e bëj që të rriten të mirë, të shëndetshëm e të jetojnë me frikën e shenjtë e respektin e Zotit. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Jezusi mëshirshëm, që i dhe Shën Antonit dije dhe dhurata për të udhëhequr shpirtrat drejt shenjtërisë nëpërmjet predikimit dhe ministerit të shenjt, bëj që t'i afrohemi me përulje me besim sakramentit të rrëfimit, dhuratë e madhe dashurisë tënde. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Shpirti Shenjt, që në Shën Antonin i dhe kishës dhe botës një mjeshtër të madh të doktrinës së shenjtë,
bëj që të gjithë ato që janë në shërbim të formacionit të ndjejnë përgjithsinë madhe dhe të shërbejnë të vërtetën në dashuri e në respektin e jetës njerëzore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot, që je Zoti të korrave, për ndërmjetësinë e Shën Antonit, dërgo shumë meshtar të denjë në kishën tënde, mbushi me dashurinë, me zellin e bujarinë tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Jezus, që thirre papën që të jetë bari universal, kur e prift dhe që të shpallë të vërtetën e paqen, për ndërmjetësinë e Shën Antonit, ngushëlloje dhe mbështete në misionin e tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot Trini, që i dhe Shën Antonit hirin, që të njohë, të doj e të lavdoj Virgjën Mari, nëna Jezusit e nëna jon, na lejo që t'i afrohemi zemrës së saj prej nëne, gjithë një plot besim, që të mund të shërbejmë, të duam e të lavdoj më mirë ty që je dashuria, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Zot, që i lejove Shën Antonit që të shkoj drejt motrës vdekje me një shpirt të qetë, orientoje jetën tonë drejt teje, mbroj ato që pëvdesin dhe jepo paqen e amshuar shpirtrave të vëllezërve tanë të vdekur. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë jetës. Amen. Në emër të Tatit e të birit e të shpirtit të shenjt. Amen.